ça sein. Aus dem dicken Fenster, so auf den dicken Sardel, ein bon Master. Du kapost parasis, se sektor i ulla vi mështë sektor, gradë si për vidin në ekonomi të Kosovës, të dike 1.172 ato thonë, se duhe të duhet me post parasis, se Shqipia ka vonë, ka vonë, ka të rjua hito centralin. Ta zonë me kini Prishtinë, në tëndë gjemë të Prishtinë, se kini zonë me Prishtinë, i ka disa të 74.000 hektarëve që jenë zhvëzhume me sistemi të rritë. Vitin 2.000 pëshirë në kërëve të pëshirë në kërës dhe të planifikim. Cilësia jetës është thellësisht e varur nga cilësia e ujrave që i kemi. Nuk mund të mbërrim në çfarë do mirëqenje të supozuar pa garantuar cilësinë e ujrave në Republikën tonë. Siguria e burimeve ujore dhe furnizimit me ujë dedikuar secilës fush është politikë sovranizuese. Mbrojtja e pavarësisë në themel është mbrojtja e resurseve ujore si gjeografi e si pasuri, si jetesë e popullsisë e si zhvillim i ekonomisë. Këtë njohuri dhe dije e kemi nga përvoja jo vetëm e jona. Njihen botërisht përplasjet mbi këtë bazë. Mirat të tilla gjithandej botës janë ende pezull apo në prag shpërthimi. Edhe ne rrezikohemi nga një e tillë nëse lejon. Ujrat janë themeli i luftës gjeopolitike, pra kush i zotron burimet. Ato njëkohësisht janë garancia e pazëvendësueshme e zhvillimit dhe cilësisë së jetës. Kosova ka pak ujë e ujra. Ka edhe thatësi nga rreshtet e pakta. E kur kemi rreshje, zakonisht kemi edhe vërshime. Sepse janë prerë pyjet anë e kënd e janë rënuar shtratet e lumejve gjithande. Nëse ujmani, i cili mbi 34 dhe ka në territorin e Republikës sonë, është resursi më rëndësishëm, a ka kuptim të diskutojmë për të përmbushur kontratën edhe ashtu të dëmshme të kontrglobalë. Prodhimi bujqësor është një nga vektorët e ekonomisë, por shumë larg potencialit ton prodhues. Andaj, ku dhe çfarë kultura të ujisim? Nëse duam të tejkalojmë tipologjinë e konsumatorit dhe të deficitit enorm tregtar, na duhet zhvillim i hopshëm i prodhimit. A mundemi ta mbulojmë këtë zhvillim të kërkuar me nevojat për ujë? Dhe deri ku ky zhvillim nuk prek pakthyeshëm mjedisin, cilësinë e sasinë e ujrave, pra jetesën e popullsisë? Na si Kosovë jemi të thatë, saj për këtë resurseve ujore. Nëse me këtë largim të popullatës, për mduket ka me pas me balok. Kështu që njëherë për njëherë, konsiderojmë shtetë me stres ujore, po sinqeresht, pa hajgare, që që ja kanë psy me ikë, do të kemi mjaftë edhe për na ikë edhe argumenti për me zhvillu mu resurset të reja ujore. Hish ma lartë se në një beset që tash e kemi me Bankën Bërtnore për zhvillimin e resurset të ri ujor në Kamenicë, ku përna thonë pse dy duhet kur gjysa populatës po ikë. Si do që tjetë, na në si Kosovë në dispozicion për kokë banori saj për këtë akumulimeve në krasje me rajonin i kemi 290 metra kubë. Rajoni i ka një 696 metra kubë. Dhe me thonë jemi që aty diku ka 40%, plus minus. Në aspektin e treshurave, ne kemi pak mbi 4.000 metra ku për kokë banori në vetë, rajoni ka pak mbi 10.000 metra ku për kokë banori në vetë, që i bjen prapë që aty diku ka 40%. Nuk jemi shtet i pasur me ujë, edhe qëta që e kemi nuk jemi të mbrojt asë sa duhet. Në krejt aspektin e menajimit të resurseve ujore, në menajimit të ujrave, halka me dobët të ne është halka e resursit ujore. Nuk kemi kesht të shërbimet ujore, dhe mirë që se kemi orientu këtë rrez ka shërbimet. Ka përmirësime këtu aty, që mundemi bo, po jemi shumë ma mirë se sa edhe rajoni e krasushëm edhe me për të rajonit. Ka komunë që nuk e ndanë ujën e vetë me një komunë tjetër. Nuk për përmendë e emra se më ndemë s'pja njësi me replika, ka 2 minuta ashtu që po vesh për generalizoj. Ka fshatra që nuk e lejojnë darje në ujtë me fshatin tjetër, pas njënës o prënarë, shtetë o prënarë.
Mande e kemi një të mirë tjetër, e kemi nda përgjësit institucionale me shërbimit u jorë në aspektin ekonomik, pra kompanit regionalit u isjasve, që janë kuadër Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, dhe resursit në aspektin mjedisor që është kuadër Ministrisë Mjedisit. Gjesi është jakanismë përzi kompetenca njënit tjetërit. A dhe këtu një besh për në delë. Cilat konsideron të jenë arsye kryesore që kanë nxit investimet në energjinë hidrike, pasi Kosova në kontekstin e plotësimit të standardeve për zhvillim të energjisë ripërtritshme në raport me BE-n, deri në 2020, mos gabohem, e ka 1.25% që i duhet të plotësoj, të diversifikoj, si të është investimet në burimet alternative dhe presupozohet që burimet hidrike do të ambullojnë këte 25%. Dhe, për informacionin tuaj, këto çmime janë, sipas Ministrisë për Zhvillim Ekonomik, energjia solare kushton 136.4 euro megawatt, energjia hidrike 67.27 euro megawatt, biomasa 71.30 euro megawatt dhe energjia erës 85 euro megawatt. Pra për çmimeve mundemi të kuptojmë nëse e konsiderojmë filozofi të zhvillimit të qeverisë, se ku dhe si po jepet prioritet në mënyrë ndoshta kaotike, pikërisht investimeve në burime hidrike. Dhe Ministrimi i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor e kemi hedhë në gjyqë si kosit, pikërisht për faktin se nuk ka pas, konsiderojmë që nuk ka pas konsultime publike të mirë fillta me banorë, qoftë në Nhadë, në Nobilic për termocentralin Kosova e Re, qoftë në Lumbard, me gjithë hidrocentralet hidrike, fatkesisht gjyqin me qeverinë e kemi humbë. Te hidrocentralet, para se me fillu më ndërtu, Ministria Zhvillimit Ekonomik, atër Ministria Energjisë, po, kam zirë një dokument, një studim për hidrokapacitetet e Kosovës, hidropotencialit e Kosovës. O aty ko 7-7 lokacione që janë identifiku kretë Kosovën. Nëse do një mujë edhe me emër, mi po, ku janë para po edhe në Deçan, edhe në Pej, po që kjo është. Gjitha. Kjo është si orë zuhus për shdojnë investitor që do në orë në ndërtu, thot që ku i ki lokacionet, fillon. Kjo është. Tashtë. Zyra e regulatorit për energji veç e menagjën procesin, kompetencat shtylli ka komuna, e cila duhet me parapon planet zhvillimore, dhe nëse nuk është parapon, nuk e e për tokën me shqytëzim, se për tokë është e komunës. Po nëse një komunë nuk dëshiron më ndërtu një hidrocentral aty, nuk ka mundësi kur shqysh më ndërtu. Duhet me parapon si zonë interesit ekonomik, edhe me dhonë me qira tokën.